se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Përshëndetje të gjithëve. Hami të doli Filxhani. Filxhani akoma se ma ke derdhur Filxhani në Jonida. Mirë se vini në se kam me ty, Elios. Përshëndetje zonja autore. Përshëndetje bashkë prezantues. Në këtë program të mrekullueshëm. Jonida, si ndihesh që Eliosi është pranë meje dhe jo pranë teje? Etra, etra dhe tuar. E keni parasysh pushimin rom që thotë se kja y bella. Bella. Ja don, y Leila. Y Leila. Ti pse dole njëherë te doja të të kundroj njëherë përballë. Oa, ja, pastaj, si ta prish mendjen. Por më tepër këtu dje ishte Olta Gixhari dhe ky mikrofoni gjithë me mua është bërë gjithë buskuqi Olta Gixhari dhe unë nuk dua ta ndy. Dua ta lë aty, na ankam tash. Dua ta lë. Do ta lëmë pas hapsirën gjithmonë bosh. Kush ulet aty te wake-up-i? Engjina e sesa. Ah, mund të jetë Engji. Engji nuk ve kur buskuq, kështu që është absolutisht i Olta Gixhari. Mirë se vini në program, ne po e nisim kështu, sigurisht që kemi ato rubrikat tona fantastike shkencore, të cilat në fakt kanë të bëjnë me tema të ndryshme referuar nga videot që qarkullojnë në mediat sociale apo edhe në televizion, në programe televizive. Kështu që tani sim pa humbur kohë, si thoni. Si thoni, e nisim direkt, hym direkt në temë. Letja shkrepim. Shkrepje. Nisë ti. A herë. Me që ti më i vogli. Dale me. E nisi me Rudina Magjistarin. Ja ton ti rahat kamera ke gjithandaj, kështu që nuk do humbet asnjë fjalë nga ato që do duhet. Vetëm aty jo. Ulo ku po të duash në studion e Rudinës. Jo, e di shumë po që më në këtë video. Se ajo është kamera vetëm e imja. Në sa e doni veten nga njëshi tek Rudine. Deri tek Rudina, kjo është tema. Pra ju pëlqen vetja? Të jeni gjithmonë në fokus, të jeni në qendër të vëmendjes dhe ai lejoni të tjerët të ulen pranë jush. Pra merrni shembull nga unë. Rritë trotuari 60 minuta nuk flas asnjë fjalë. Kështu që nuk flet se nuk di flas. Nuk di flasësh apo nuk të lë shqipja end ko. E shpërndaj vëmendjen pra. Na, jam këtu, jam modeste si natyrë. Jam... Ndërsa unë kam një shprehje, përgjithsisht kam qeftu të rresh njërës pas vetës, po shpimin e pare dua vetë. Okej. Po, Elios, you give me these vibes, yeah. Dhe me thënë atë loj energjia me jep. Faleminderit publiku të dashur për të vlerësim. Që më keni votuar. Dhe me thënë, Elios e ka bërë akoma, dhe me thënë, e ke bërë gati atë fjalimin që do bosh kur ta rrembesh atë trofeo në festivalit. Wait, prit, fjalia, që ta një e ka bërë gati. Fjalia e fundit, përshëndes gjithë shoqërinë tim. Që më kam bështetur në këtë rrugë të tim. Mira, ti je mirë. Ti je mirë. Ti shoqja autore. Ti je ndaj karrigën tënde, shoqja autore, po nëse ti e do mbështetjen e byçës me mndafsh kashmiri, ne kemi me push nga këto. Ah, okay. Pra ti e ndan standardin. Në një farë mënyrë ti e vetë përcakton standardin. Okay. Jo me deklamim, po e ke aty diku aty ndër ato të tuat. E marr kështu spontanisht. Ashtu. Vëmendje, sa bukur e pas ke sy. Ua, të palyer, janë shumë. Lëm të jem andi në jetën tënde. Ua, për sa minuta i bie. Po ja 2 orë. Një dy orë. Do me thënë, Elios, në këtë tavolinë, e do veten sa Rodina. Nga një ishi tek Rodina, Rodina. Unë e dua sa që përshëndetet. Nga lartë. Okej. Okay. Kjo është tema për sot, sigurisht që nëse keni dëshirë të bëni pjesë të programit, mund të na gjeni shumë thjesht në rrjetet tona sociale, por edhe nëpërmjet opinionistëve, të cilët do t'ju mirëpresim në këtë studio me mendimet e tyre të vëra. Nuk e dim se kë do kemi sot, janë surprizë edhe për ne. Në fakt, kjo është formula e re që shoqja autore ka ndarë me të gjithë neve. As ne nuk e dim kë do kemi, askush nuk e di kush hyn e del këtu, nuk hajde gjejmë. Mjafton të kemi mendime të cilat vlejnë dhe si leksione për jetën. Në tjetër, mjafton të kemi content, mjafton të kemi klikime. Jo, është emision tjetër i klikime. Kush ka klikime? Ha, fol tani. Ka rëndësitë. Jo, e nisë të unë e kam me ju. Në ndimon Alisi është një emision tjetër. Më thuaj që nuk je i dëshpëruar për klikime, pa më thënë që je i dëshpëruar për klikime. E dëgjojmë pak dhe shohim videon. Është një moment tek i cili sigurisht ndahet edhe një çmim Oscar për interpretim. Furra gjithmonë e para ngrohur. Florenca. Po ç'bure moj vajs, po më dogje krau. Ua, Florenca, u dogje shumë.
U përcëllova. Ta më rrafë më rrafë kika. Nuk e di. Dore, më skap gjë me dorë, më skap gjë me dorë. Uaf, Florenca, uaf, Florenca. Bërë ka stile. Uaf, e bërë ka stile. Po si më qove dëmë gjithë këtë gjë, moj vajtë. Në qove dëmë gjithë tavën. Bërë ta haja shpejtë e shpejtë. Lajë. Bërë me kjo të skandaloze. Florenca, të premtoj që do bëjmë një tjetër, na kanë marrë mësysh. Do bëjmë një video tjetër ku do të djem kramën tjetër. Do djem shpirtin të fishim. Mos qaj, mos qaj, ja do bëjmë tjetër, do bëjmë tjetër, do bëjmë tjetër. Nuk e di. Do bëjmë tjetër, do bëjmë tjetër. E di si është kjo video. Florenca, mos qaj. Sa, kur e kam parë për të parë si video. Kalon shpejt, kalon shpejt. Dersa e pas ka të gjatë. Po, është da kalon. Për qafime. Do ta mbaj më të mirë. Ashtu dhe kur e kam parë këtë video, më doli nga shpirti, oh, çu kënaq. Oh, çu kënaq. Ajo batuta që 4 minuta. Jo, ishte perlë, perlë. Unë mendoj që e fura është e fikur normalisht. Çfarë nuk kuptoi unë? Jo, ka një gjë. Unë ndjek këtë emisionin e mëngjesit, okay? Dhe moderatorja gjithmonë bën të tilla ngacmime, lapsuse, gafa apo incidente me Florencën e Shkret, e cila unë mendoj që është pak e mallkuar, sepse në edicionin kur ka qenë Alban Musa aso kohë, Alban Musa padashë i kishte bërë një tav Florencën në videon e Albanit e kemi parë të gjithë. Aty nuk ishte aktrim. Alban griu zemra, Alban. Albani Tiratava. Nuk e di. Në këtë rast i mendojnë që është Florenca, nuk i ka thënë bëj sikur do digjesh dhe un. Jo, nuk është, nuk është në skenar. Bëj sikur preke. Është shumë natyrale, është shumë natyrale si gjë. Nuk e di. Që un mendoj që ajo është thjesht pak si e hallakatme. Pak si një lej, po. Se do un ashtu jam. Edhe thjesht ashtu të diegë. Duket si e stisur, një dëshpërim për klikime. Moj Florenca. Nuk më duket. Nuk më duket. Mos i bim qaf kohë. Se u bë kaq kundërshtues ndaj meje. Po se un mendoj që shoqja autore, duke qenë se ne jemi bërë bashkë, kemi menduar të bojkotojmë. Okej, shumë mirë do bëni. Sot do jemi kundër, jemi politikeq. Okej, shumë mirë. Ngatruat emision. Ngatruat emision. Un personalisht mendoj që Florenca atë tavën e ka qarë me lot, në kuptimin e parë të fjalës. Sa është mbyllur kamera, nuk i dihet kur. Mbeti për të parë. Kalojmë në publicitet dhe do diskutojmë për temën. Sa vëmendje doni të keni në jetë nga 1-shi deri tek rudina?